Mirëmbrëma shikues të nderuar, po japim lajmet në televizionin Tema. Mirë po para se të nisim, ju njohim me disa nga zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Kuvendi nuk diskutoi për forcën e armatosur të Kosovës. Liderët pajtohen që Kosova të shkojë në zgjedhje. Integrimi i Kosovës në Bashkimin Evropian varet nga shpejtësia e reformave, tha Fylle në Prishtinë. Ferizaj u bë me raport të studimit të fizibilitetit për trajtimin e ujrave të zeza. Blej paketimin më të ri nga Podravka që përmban 5 supa të gjelit, ndërsa një sup ekstra ju vjen falas. Nga zemra zemrës, Podravka. Dini Kompani. Dini Kompani, distributori dyerve dhe dritareve nga brendet më të njohura gjermane. Dyer të blinduara me cilësi dhe siguri të lartë, si edhe shitjen e laminatit gjerman. Adresa në Veternik Prishtinë, në magistralin Ferizaj Prishtinë, si dhe në Gjilan. Buk si në shtëpinë tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Ujë lubeten. Kuvendi i Kosovës e ka mbyllur mbledhjen e sotshme pa e shqyrtuar çështjen e forcës armatosur të Kosovës që ishte paralajmëruar të formohej sot. Ndërkohë, liderët e partive politike janë pajtuar në parim që të nisen procedurat e shpërndarjes e kuvendit dhe mbajtjes së zgjedhjeve të parëkohshme parlamentare. Këto hapa pasua ndështimin e kuvendit që të themeloj forcën e armatosur të Kosovës. Themelimi kësaj force kërkon 2/3 e votave të deputetëve dhe po aq të pakicave. Andaj, mungesa e mbështetjes nga minoriteti serb e pamundsoi formimin e saj. Takimi i liderëve të partive politike është mbajtur në ndrejtimin e presidentes Atifete Jajaga. Ajo ka thënë se pasi që kuvendi të përfundoi procedurat e nevojshme, do të fillojnë menjëherë edhe bisedimet me partitë politike që nënkuptojnë caktimin e datës së zgjedhjeve. Presidentja e Republikës së Kosovës Atifete Jajaga priti sot në takim komisionerin për zgjerim të Komisionit Evropian Stefan Fylle. Sipas një komunikate për medie gjatë këtij takimi, ata diskutuan për agjendën evropiane të Republikës së Kosovës, procesin e liberalizimit të vizave, si dhe për rëndësinë e që procesi i integrimit evropian të mbetet një përpjekje gjithëshoqërore. Presidentja tha se institucionet e Kosovës mbesin të përkushtuara për të vazhduar me të gjitha reformat e nevojshme për antarësim të vendit në Bashkimin Evropian. Komisioneri për zgjerim i Komisionit Evropian, Stefan Fylle, ndërkaq theksoi se Kosova ka perspektivë të qartë evropiane dhe rruga e saj drejt integrimit varet nga të arriturat dhe përmbushja e reformave në vend. Ka përfunduar dëshmin e saj edhe dëshmitarja C në rastin e gjykimit të Sulejman Selimit, me çka i është dhënë në fund seancave të mbytura. Nga nesër gjykimi ndaj sultanit do të vazhdoj me dëgjimin e dëshmitarve të mbrojtjes. Këto seanca do të jenë të hapura për publikun. Lajmin e ka konfirmuar për koha.net avokati i Sulejman Selimit, Tom Gashi. Sulejman Selimi akuzohet nga Prokuroria Speciale e Kosovës për vepra penale të krimeve të luftës kundër popullatës civile për fshirë tortura dhe keqtrajtimin e të burgosurve. Dogana e Kosovës ka bërë me dije se sot ka suspenduar dy oficerë të degës doganore në Vërmicë pas dyshimeve për keqpërdorim të detyrës zyrtare, respektivisht përgjegjësi menaxheriale. Sipas kumtesës, kohë më parë dogana e Kosovës kishte pranuar informacion se në degën e Vërmicës oficeri doganor kishte përvetësuar mjete monetare në mënyrë të paligjshme. Dogana ka njoftuar se ka inicuar procedurë penale ndaj një subjekti juridik me madhra të përziera tekstili për dhënje të mitos për oficerin doganor.
Unioni Gazetarve të Kosovës thot se ka marrë me shqetësim një letër përmes së cilës njoftohet që një ekip i Kosova Presit është sulmuar nga ish rektori i Universitetit të Prishtinës Muj Rugova. Sipas letrës, gazetarja Drita Vitia dhe kamermanët Kushtrim Gashi dhe Leotrim Syla janë sulmuar gjatë kryerjes së detyrës, derisa kanë qenë duke tentuar të gjirojnë aksionin e Inspektoratit të Komunës së Prishtinës për rrëzimin e një ndërtimi pa leje të ish rektorit Rugova. Unioni Gazetarëve të Kosovës kërkon nga policia Kosovës që menjëherë të nisë hetimet për sulmin fizik që ish rektori Rugova ka bërë ndaj ekipit të agjencisë Kosova Press. Vazhdojmë me informacione të tjera. Një kompani angleze ja ka sjellë sot zyrës së kryetarit raportin e studimit të fizibilitetit për trajtimin e ujrave të zeza. Në këtë raport janë të identifikuara tri vende ku bëhet grumbullimi i këtyre ujrave, në Gurëz, Bablak dhe në Dardani. Hartimi i këtij studimi të fizibilitetit është financuar nga Bashkimi Evropian. Komuna Ferizajt u bë raport të studimit të fizibilitetit për trajtimin e ujrave të zeza. Këtë dokument të rëndësishëm e soli sot në zyrën e kryetarit kompania angleze WIG International. Edhe pse projektet për trajtimin e ujrave të zeza kërkojnë investime milionshe, kryetari Ferizajt tha se buxhetin për këtë do të asiguroj nga dy banka gjermane. Bankat ndërkombëtare, siç janë EBRD dhe KfW, të cilë është një bankë gjermane, të cilat janë banka ndërkombëtare, institucionet ndërkombëtare financiare dhe që nuk janë banka komerciale që do të realizojnë projekte me fitim. Esenca që ndrën e atë që 75% të këtyre investimeve për ndërtimin e një fabrike për trajtimin e ujrave të zeza në Gurëz, do të merren nga këto institucione ndërkombëtare financiare, ndërkaq 30% e tyre do të shëndrohen në kredita ashtu quajtura të buta, të cilat do të paguhen nga komuna, sidomos nga të hyrat vetanake, nga një shkollë e të hyrave vetanake që do të jetë shumë e përballueshme për buxhetin e komunës së Ferizajt. Në këtë raport janë të identifikuara tri vende ku bëhet grumbullimi këtyre ujrave, në Gurës, Bablak dhe në Dardani. Ekspertët e kompanisë hartuese të këtij raporti thanë se studimi është bërë në harmoni me planin zhvillimor të Ferizajt. Hartimi i këtij studimi të fizibilitetit është financuar nga Bashkimi Evropian. Përfaqësues të Ashkanlive kanë deklaruar sot se janë proshtë ndërtimit të Kosovës, pra edhe për krijimin e forcës armatosur të saj. Në një konferencë për shtyp të PDAK-s, ndërkaq u kritikua edhe puna zyres lokale për kthim dhe komunitete. Përmes një konference për medje, përfaqësues të Ashkanlive shfaqësuan veten për pengesën e krijuar rreth ndryshimit të amandamenteve kushtetuese, përmes të cilave FSK do të shndrohej në ushtri. Sipas zëvendësit të PDAK-s, komuniteti Ashkanli gjithherë është pro shtet ndërtimit, pra edhe për krijimin e forcave të armatosura të Kosovës. Ne shprehemi këtë çardhje pse serbët e kanë bënë gjë të tillë, nuk është dëshmë bënë gjë të tillë, për shkak se ata janë privilegjuar më shumë se gjithë të tjerët. Ata kanë pas privilegje të tepruar nga shteti i Kosovës dhe tani në këto momente ata më i bë këto kushte nuk është normale dhe nuk është shumë e mirë për vendin, nuk është shumë e mirë edhe për ta vetë, sepse Ushtria nuk i shërben një popull dhe një popull i tjetër, jo, pa jo i shërben gjithë qytetarët që e ndim vetën qytetarët e Republikës Kosovës. Zëdhënësi i PDAK-s kritikoi edhe punën e zyres lokale për kthim dhe komunitete, duke e quajtur atë më tepër zyre për llafe e kafe se sa zyre të punës. Rahmani tha se ekzekutivi lokal po vazhdon me shkeljen e ligjit, duke e mbajtur njeriu në pa kualifikuar si udhëheqës të asaj zyreje. Në këtë rast, shefi i zyres lokale të komuniteteve në Ferizaj është me shkollë të mesme dhe kanë performancë të dobët të punës. Dhe kjo zyre ka marrë një kohë këtë tjetër, ka marrë një kohë të llafeve dhe kafeve në atë zyre dhe nuk është duke kry punë. Ne kërkojmë nga kryetari sfarqë, nga administrata e kuvendit komunal, që së më shpejt të merë hapa dhe të drejtoj këta njerës dhe të shikoj mundësien edhe të punësimit të njerëzve profesional në këtë zyre. Sa i përket zgjedhjeve të ardhshme nacionale, Rahmani tha se subjekti i tij, si zakonisht, do të jetë me më të fortin, gjithsesi me atë që do të krijojë qeverinë.
Dëshmori i kombit Liman Rekaj është përkujtuar sot në përvjetorin e rënjes së tij në betejën e Koshares. Ai u nderua bashkë me të gjithë ata që sakrifikuan edhe jetën për liri. Në preles të muaxherëve u përkujtua dëshmori i kombit Liman Rekaj, i cili ka rënë në betejën e Koshares. Drejtori i shkollës së fshatit tha se ky institucion tash e 15 vite e mban me mburje emrin e dëshmorit, që njëkohësisht është edhe shenjë nderimi për të gjithë ata që sakrifikuan edhe jetën që fëmijët tan sot të mësojnë në liri. Ta nis me një falënderim dhe mirënjohje për dëshmorët që dhanë jetën në fund të shekullit 20, që ne ta gëzojmë mileniumin e ri. E lufta dhe sakrifica e popullit ton në fund të mileniumit të kaluar është e lidhur ngushtësisht me ndihmën që na dhanë aleatët amerikanë dhe evropianë që nxënësit tanë të nderojnë veprën dhe uniformën e Limanit dhe shokëve të tij shtrimtar të radhitur në radhët e UÇK-s. Kreu i shoqatës së familjeve të dëshmorëve bëri thirrje për unitet, me që sipas tij kjo është edhe porosia e fundit e dëshmorëve. Kjo është amaneti dëshmorëve që kudo që jemi ti ofrojmë njerëzit në mes veti, sepse edhe ashtu unë kujtoj nuk jemi shumë shqiptarë, pak shqiptarë. Shembull eklatant i semijës dhe atletarisë së kombit unë është edhe Liman Rekaj, bashkë me 2225 dëshmorë. Në emër të familjes folim Besa e dëshmorit, e cila tha se gjagjaj i saj kreu detyren e ti me nderë, ndërsa familja sot e kujton me mburje për kundër mallit që ka për të. Kjo është detyra e njeriu, t'i dalë zot atdheut, sepse mbrojtja e atdheut është detyrë mbi detyra. E jotja është trimëria, e jonja është mburja, e atdheut është ruajtja në foqët të historisë. Por njeriu pas ka mallë për të rënë në altorin e lirisë. Në përmbyllje të manifestimit, nxënësit e shkollës së fshatit Preles të Muaxherëve, e cila mban edhe emrin e dëshmorit Liman Rekaj, shfaqen edhe një program kulturor artistik. Disa bujtinave të hapura që 3 vjet në Jezers në kuadër të projektit zhvillimi turizmit në zona rurale, asnjë vegjetor nuk u ka trokitur në derë. Projekti që u nis nga Komuna e Ferizajt dhe Komisioni Evropian konsiderohet si dështuar nga përfaqësues të fshatit. Familja Bega nga fshati Jezerc tash e 3 vjet i ka dedikuar 3 dhoma të shtëpisë si bujtim për turist, por deri më sot kjo familje nuk ka pasur asnjë vizitor. Bujtina u hap në kuadër të projektit zhvillimi turizmit në zona rurale, që u nis nga Komuna Ferizaj dhe Komisioni Evropian. Fatmire Bega thot se deri më sot nuk ka pa levërdi nga ky projekt. Prismi musafir me ardhen, po alon njëherë, kanë thonë në vjeshtë asë janë ardhë, ta shta këshymi si vjetë. Prismi mirë, që vinë mirë, po mos me ardhë me zëtë, ne jesmi të i pritën. A ka ardhë nga i kush më interesu me vetë? Ju, vëlla kërkoshit. Në Jezerc janë të hapur 8 bujtina. Përfaqësues i fshatit Jezerc, Nazmi Hajdari, i angazhuar drejt për së drejti me projektin e turizmit në këtë fshat, tha se ky projekt është i dështuar, sepse pos mungesës së turistëve, ka munguar edhe interesimi institucional për funksionimin e bujtinave. Për bes nuk di që me thonë. Shtu nështë të vynë ma tje për informimi me qenë për institucionin komunale, se ka mungu një qenë dhe kështu që do të me shpalos ma tje për atë zonë turistike, duke se ajo është numër një. Media tonë është aja që mund me lujtë rronin kryesor. A ka nërë nëjëherë komunarët një pytë si po funksionon kjo punë, kjo projekt? Thonë të drejtën jo. Pe shpallës 2011 që kemë bonë shpalosin e hopin si zonë turistike, mos kemi pas raste, me një formë tash për tash është dështume. Vetë momentit që nuk ka vizitor, ajo është dështume. Ne presë me vizitor, jemi të gatshëm, bujtinjat janë të gatshëm, familjarët janë të gatshëm, i pritë, kanë bëjt trajnimet, edhe për gatimin e menys tradicionale, edhe për pritin musafirë, po për fatë musafirë s'kemi. Sa bujtina? Pavarësisht se për këtë projekt u dhanë fonde nga BOE-ja, jetësimi ti lë shumë për të dëshiruar, këtë e din edhe zbatuesit e projektit. Zëdhën si Komunës së Ferizajt Naim Ferati, thotë se Drejtoria Zhvillimit Ekonomik është duke u përgaditur që projektin e zhvillimit të turizmit ta pasuroj edhe me ide të tjera. Aja nuk është e gjitha që duhet bëhet, është edhe më shumë për arsye se ne duhet i bëjmë marketing dhe
duhet bëjmë aktivitet që njerëz shkojnë dhe të shohin këtë pjesë turistike, këtë pjesë ndoshta edhe ambientaliste dhe po besoj që në të ardhmen ne do të kemi projekt. Në fakt kemi projekt, por do ta implementojmë projektin që kjo zonë të jetë vërhur nga njerëz që kanë interes për një turizëm alternativ apo turizëm malo. Për ta promovuar turizmin në Felizaj, tash një vit u hap edhe kjo qendër informuese, por kot dera saj nuk u hap kurrë. Qendra informuese për turizmin në komunën e Felizaj, e cila është vendosur në vitin 2013, e cila ka si mision informimin dhe dhënien e informata për njerëz që janë të interesuar për vendet historike, vendet turistike, vendet malore, edhe për një histori të qytetit të Felizajt, unë besoj që shumë shpejt do të riaktivizohet, për arsye se kryetari i komunës zoti Sfoshe ka arritur marrëveshje me organizatën e qeveritarit për zhvillim të turizmit rural, e cila organizatë do të merret ekskluzivisht me organizimin e marketingut për këtë çështje, për zhvillim të turizmit alternativ apo rural, dhe së shpejti do të shihet një bashkëpunim shumë i sinqert mes OJQ-ve që janë të profilizuar në këtë sferë dhe institucionit të komunës së Fars. Ndodhemi në hyrje të Jezercit, apo më saksisht, tek vendi quajtur bashkimi dy lumenjeve. Mbrapa meje në këtë parcel, vitin e kaluar, është mbajtur panajiri përgjithshëm që organizoi Komuna e Felizajt në kuadër të zhvillimit të turizmet. Por si vjet, kjo parcel mbrapa meje është mbushur për plot mbeturina. Shikues të nderuar, ishte kjo gjithçka që kishim përgatitur në kuadër të këtij edicioni të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionet tjera.